Majoranca kërkon riformatim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nuk mendoj se do shkojmë zgjedhjet e ardhshme pa një riformatim të komisionit dhe me këtë situatë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve që paraqitet sot. Komisioni për çështjet ligjore u përfshi nga debatet forta mes majorancës dhe opozitës pasi ishte thirrur për raportim kryetarja e KQZ-s Lefteri Jelleshi. Ka qenë deputeti socialist Blendi Klosi, i cili shpreu domosdoshmërinë e riformatimit të KQZ-s, pasi sipas tij nuk mund të shkohet në zgjedhje me këtë institucion zgjedhor gjysmak. Por opozita e cilësoi këtë deklaratë majorancës si presion politik dhe përgatitje për sulm të institucioneve të pavarura. Çdo lloj sulmi apo aludimi për riformatim, ndërkohë që ka një ligj konsensual në fuqi, i cili nuk mund ndryshohet thjesht sepse ka dikush votat, përndryshe do të theshim tek praktika e vitit 2000 dhe 2001, do të ishte një dërmim i themelit politikës konstitucionale në Shqipëri. Ndërkohë, kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Jelleshi deklaroi se reforma administrative o territoriale do të ndihmonte procesin zgjedhor, ndaj bëri apel për të përfunduar në kohë. Nuk i takon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të bëj fushata sensibilizimi në lidhje me mungesën e kuorumit në komision. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka qenë në bashkëpunim me prokurorin për të gjitha llojet e kallëzimeve penale, jo vetëm për këto, por ka edhe ndërkohë vite të tjera dhe për çdo lloj kallëzimi penal, ne bashkëpunojmë në mënyrë të rregullt. Kryetaria e KQZ-s raportoi në komision mbi raportin vjetor të këtij institucioni, i cili që prej zgjedhjeve të 23 qershorit 2013 funksionon vetëm me 4 anëtarë, si edhe në kushtet e mungesës së kuorumit të nevojshëm për marrjen e vendimeve.